Mirëmëngjesi të gjithëve ju që sapo jeni zgjuar, faleminderit që nisni ditën me Info Plus në Star Plus Televizion. Trashëgimia historiko-kulturore në Shkodër është shumë e pasur dhe një vlerë e trashëgimisë historiko-kulturore në qytetin tonë është edhe Muzeu Osokuka, i ndodhur në qytetin e Shkodrës, në zemër të tij. Është një institucion që promovon vlera, kulturë dhe shumë traditë. Sot kam të ftuar për të folur më shumë rreth këtij institucioni drejtoreshën e Muzeut Osokuka, Majlinda Laçe. Mirëmëngjesi e dashur. Mirëmëngjes dhe mirësi o gjej. Faleminderit që pranove ftesën time për të qenë pjesë e emisionit. Kënaqësi për mua të jem prezent në këtë mëngjes me ju dhe me gjithë shikuesit e Star Plus. Të falenderoj shumë. Si është Muzeu Osokuka për Shkodrën e dashur? Muzeu është emblem, është identitet, është histori, është kulturë, por është një farë formë edhe vazhdimsi, sepse aty edukohen brezat, njihen me historinë dhe marrin gjitha ato vlerat e trashëgimisë që të parët na i kanë lënë me shumë, jo vetëm dashamirësi, por me një lloj përgjegjësie që ne na ngarkon edhe më shumë që t'i transmetojmë ato sidomos tek të rinjt, që është shumë e rëndësishme. Sa janë të rinjt të lidhur me këtë muze? Po të shohim grup moshat e vizitorëve, ndoshta ne mund të flasim për vendasit, por po të shohim grup moshat e vizitorëve në Muzeun Historik të Qytetit të Shkodrës, kemi një mesatare prej rreth 25-30, maksimum 35 vjeç, nëse marrim një mesatare totale të gjithë vizitorëve. Kështu që ka një interes të shtuar të vizitorëve të huaj, por edhe nga vendasit, nga vetë ne, normalisht edhe nga shkolla, tashmë që ka filluar edhe viti i ri shkollor, ka një interes të shtuar që t'i sjellin nxënësit në muze për tematika të ndryshme që kanë bëjnë me historinë, me arkeologjinë, me kulturën në përgjithësi. Pra të rinjt janë shumë të lidhur me muzeun. Po, është vërtet. Sa krenare të bën të ndjehesh ty kjo pjesë? Është krenari, është një privilegj, por është edhe një lloj përgjegjësie që të dim të transmetojmë tamam ato vlera që duhen tek të rinjt, të fiksojmë ato vlera identitare, kulturore dhe historike që kanë përfaqësuar Shkodrën gjithmonë. Vendollja e këtij institucioni, a e favorizon sepse është një institucion që është në zemër të qytetit? Është vërtet, muzeu është jo shumë larg nga qendra, mund ta marrim 5 minuta ose 10 minuta maksimumi në këmbë. Është një pozicion shumë i bukur, shumë i rëndësishëm. Normalisht që mirë do të ishte që të ishte i aksesueshëm edhe nga guidat apo nga mjetet motorike, automjetet, të cilat mund sjellin një numër më të shtuar të vizitorëve, por përsëri nuk është se vendollja e tij ka patur një problematik për sa i përket aksesimit nga vizitorët, nga turistët të huaj apo vendas qofshin ata. A ka më shumë turistë vendas apo të huaj në këtë muze? Aktualisht kemi më shumë vizitorë të huaj. Periudha e gushtit dhe fillimi i shtatorit është përqendruar më shumë tek vizitorët vendas, pra nga shqiptarët që jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë. Dhe e bukur është sepse kanë ardhur dhe kanë vizituar muzeun së bashku me familjet e tyre. Dhe kjo është një tregues tjetër i rëndësishëm për sa i përket transmetimit dhe dëshirës për të njohur prindërit, për të njohur që fëmijët të njohin se nga kanë ardhur, historinë, kush janë vlerat, kush janë rrënjët dhe kush është identiteti ynë. A kemi një numër të vizitorëve të këtij muzeu? Atëherë, muzeu është muzeu që është në qendër qytetit, muzeu historik, por kemi edhe muzeu në Kështjellën e Rozafa. Dhe deri në momentin që flas, deri në muajin gusht, ne kemi rreth 21.000 vizitorë tek dy muzejt bashk në total. Vendas dhe të huaj. Një numër konsiderueshëm. Po. Po në raport me vitin që kaloi, a është rritur ky numër? Mund të themi që kemi një rritje deri në muajin gusht, kemi një rritje prej 17% afërsisht të numrit vizitorëve tek të dy muzet krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kështu që rritja e numrit të vizitorëve vazhdon konsiderueshëm nga viti në vit faktikisht. Sidomos pas periudhës pandemisë, normalisht që tash ka filluar rikuperimi, sepse viti 2019 është quajtur si bumi i turizmit, pastaj pandemia normalisht që solli ato problematika që i dim gjithë ne. Por ka filluar një rikuperim shumë i mirë për sa i përket vizitëshmërisë në të gjitha objektet trashëgimisë kulturore. Patjetër. Cili spikat më shumë për turistët e huaj? Kalaja Rozafa apo Muzeu Osokuka?
Për vetë specifikat janë krejt objekte të ndryshme, absolutisht. Muzeu ka atë specifikin e tij, ka një kapacitet shumë të vogël se sa edhe për vetë pjesën e hapësirës gjeografike, ambientale që ka muzeu, normalisht që është shumë më i vogël, mund themi se Kala e Rozafës. Pastaj Kala e Rozafës ka një atraksion tjetër për sa i përket turistëve, ka lehtësirat e tjera për sa i përket kapacitetit pritës. Mund themi që në Kala e Rozafa është më shumë një turizëm masiv, ndërsa ne në muze kemi një turizëm cilësor. Edhe të zgjedhur. Edhe të zgjedhur. Numri i vizitorëve është rritur edhe në përgjithësi, por edhe në këto dy institucione, pra në muzeun dhe në Kalan. Si të bën ty të ndihesh kjo pjesë? Normalisht që ndihesh pozitivisht mirë, por të ngarkon edhe me përgjegjësi, absolutisht, t'jep kënaqësi për punën, por të ngarkon edhe me përgjegjësi që jo vetëm që të shërbesh me cilësi, por edhe të afrosh dhe të shtosh atraksionet e tjera për sa i përket përthitjes së numrit apo vizitorëve të ndryshëm që kanë interes për të vizituar pikërisht këto muze. Aktivitetet kulturore që zhvillohen në Muzeun Osokuka janë të shumta. Mund të përmendim disa? Po mund të filloj me zbarkimin e Edenit në oborrin e muzeut, që ishte një aktivitet me flutura. Fëmijët ishte periudhë pushimesh, periudhë vere, dhe po mendojmë që të sillim sa më shumë atraksion dhe risi për sa i përket aktiviteteve që mund të zhvillohen në muze. Pastaj kemi patur qeramika e kujtesës, kemi zhvilluar një punëtori me fëmijët përsëri të kampeve verore, ku vërtet ka lënë një gjurmë të jashtëzakonshme tek fëmijët, sepse preken nga afër, punuan me qeramikën, pan baltën si ishte diçka shumë interesante dhe që ka lënë bresa. Biles në muze kemi ruajtur edhe disa objekte që fëmijët i kanë punuar vetë me duart e tyre. Pastaj kemi patur aktivitete tjera me donacion harta të vjetra nga zoti Gjergj Marena, normalisht që kemi bijuar me disa ceremoni që janë bërë nga disa shoqata Rotary Club Shkodër që ka realizuar ndërrimin e çekiçit që është i përvitshëm në ambientet e muzeut. Pastaj kanë bijuar aktivitetet e tjera i fundit që ishte dje dhe rituali i ceremonialit dasmë që kemi marrë një element faktikisht të dasmës, se dasma është një ceremonial faktin shumë i gjatë, një javë në traditën tonë, por sollëm një element të rëndësishëm, siç është prezantimi i pajës së vajzës. Se rëndësishëm është bashkëpunimi me shkollat apo me institucionet e tjera për këto aktivitete? Është shumë i rëndësishëm, jo vetëm për faktin e lehtësive logjistike, por edhe për një arsye tjetër edhe më madhore, sepse fëmijët edukohen përmes kulturës, përmes historisë, marrin traditat, pra njohin veten se kush jemi. Dhe kjo është arsyeja më e rëndësishme dhe më kryesore për sa i përket bashkëpunimeve, sidomos me shkollat. Sa e vështirë është për ty të jesh drejtoreshe një institucioni kaq të bukur? E vështirë, nuk është e vështirë, kur punën e kemi pasion, e kemi dëshirë, vështirësi gjithmonë vaniten. Nuk sfida ka, absolutisht, gjithmonë, në çfarë do lloj disipline që ti jesh, në çfarë do lloj sektore që të punosh, absolutisht sfidat janë gjithmonë pjesë e punës, por në momentin që punën e do, ke pasionin, gjithmonë zgjidhjet janë edhe puna ecën përpara. Ti the që sfidat janë pjesë e punës. A mund t'i përmendim disa nga sfidat kryesore që has? Sfida. Ajo që thash edhe pak më parë, ndoshta në objekte e trashëgimisë kulturore, apo siç është edhe një muze, sfidat e përditshme ndoshta janë mirëmbajtja e objekteve muzeore, ndoshta buxhetet e kufizuara, por këto nuk të pengojnë që, sepse ka alternativat e tjera, nëse dëshiron të realizosh një aktivitet, një diçka, ka alternativat e tjera që nuk bëhen pengesë për sa i përket përparimit apo ecjes së veprimtarisë së përditshme në muze, apo kudo qoftë në çdo lloj institucioni të trashëgimisë. Si shikon ti të ardhmen e trashëgimisë kulturore në Shkodër, e objekteve? Trashëgimia kulturore në Shkodër është shumë e pasur. Për mua unë kam patur gjithmonë atë idenë dhe indicjen që mjafton që të gërviqesh pak në sipërfaqen edhe dalin perla. Kështu që nuk lodhesh shumë të punosh trashëgimi kulturor në Shkodër. Mjafton që të kesh disa ide, të kesh vizionit, dish se si ta transmetosh tek të tjerët, sidomos tek të huajt, ti tërheqësh ata, normalisht që nuk ka asnjë lloj vështirësie. Kemi disa iniciativa, shpresoj shumë që të konkludojmë, siç është edhe
në idetë e mia një tur virtual në muze, bashkëpunimi me institucionet e tjera në nivel ndërkombëtar, por gjithaj kemi punë në proces. Shpresoj shumë që t'i realizojmë, sepse do t'jenë një vlerë e shtuar jo vetëm për muzeon, por për gjithë qytetin tonë, dhe për atë çfarë Shkodra përfaqëson. Dhe normalisht pastaj qasje tjetër janë edhe ndoshta jo një kurrikull, se është fjalë shumë e madhe të pretendojmë për kurrikula, por të kemi një lloj programi të veçantë për sa i përket edukimit përmes kulturës të të rinjve. Në fund dua nga ti një thirrje për të gjithë të rinjt që e kanë pasion ta ndjekin muzeun nga afër apo kalan. Një thirrje të veçantë nga ti. Shkodra të ofron gjithçka. Vendi ynë ofron gjithçka. Mjafton që të duash të realizosh në çfarë do lloj disipline të trashëgimisë kulturore, qoftë artizanat, qoftë etnografi, qoftë arkeologji, ku ta gjejnë veten, pasuria, burimi, jeta është këtu, është qyteti jonë. Sepse sikur gjithë ne të mendojmë, pretendojmë, punojmë, aq sa punojnë në vendet ku jetojnë, në vendet ku mendojnë se do gjejnë parajsën e kemi këtu. Nuk është jashtë kufive të Shqipërisë. Kështu që mjafton ta duan diçka dhe normalisht që do realizojnë, absolutisht. Me një thirrje kaq të bukur, them ta mbyllim dhe të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit. Faleminderit për ftesën, kënaqësi për mua, është hera e parë që jam në ambientet e Star Plus, kështu që suksese edhe ju për punën tuaj. Mbarësi. Faleminderit dhe të gjithëve ju që na keni ndjekur, duke ju uruar një fundjavë të mbar, bashkë shihemi të hënën.